Që të bëjmë një takim pune të përbashkët. Disa ditësh në Krom, këtu në Bulqiz, disa muajsh, për ata që janë lajmëruar për sot, por në një që s'ka, sigurisht që nuk do u vite takimet e tjera që mund të kemë bërë me ju, ndoshta s'keni qenë gjithë po me pusin, dhe pastaj sigurisht që punët janë më të ndërlikuara, problemet e gazit janë probleme të vështira, nuk janë. Prandaj theksoj fatmirësisht me ju s'kemi pak në të tilla probleme, kështu që ndërsa si kompania në kontraktore, si kompania koncesionasin, edhe falenderova dhe ekipin e inxhinierëve, që janë inxhinierë të mirë, ato 6 ditë dhe 6 nete me ne në bashkëri, u stresum. Ishte një stres edhe për ata dhe aq më keq pastaj po të ishin edhe këtu nga qyteti i Bulqizit, do ishte shumë më rëndë për gjithë. Do të doja që edhe vetë të isha në krye të këtij aksioni. Qëllimi nuk është i keq, pra që të gjithë ju duhet ta keni parasysh. Nuk kemi qëllim që të gjobisim njeri, nuk kemi qëllim që të marrim masa, por në rast se ju thyeni rregullat e sigurimit teknik dhe nuk zbatoni rregulloren e sigurimit teknik dhe rrezikoni jetën e punëtorëve, sigurisht që ne nuk do ju tolerojmë. Për këtë t'jeni të bindur. Dhe unë ja u kam thënë edhe në një takim kur kemi pas sipër ke zona D. Asnjërin për jush mos ta gënjej mendja që është i fortë. Me shtetin nuk ka të fortë. Me ligjet e shtetit nuk ka të fortë. Me jetën e punëtorëve që punojnë në tokë dhe që nxjerrin krom, i cili i vlen ekonomisë, i cili ju vlen juve, kompanive private, i cili mban një qytet të tërë në punë, ne nuk do të tolerojmë që ju të shkelni rregullat e sigurimit teknik dhe të kërcënohet jeta e punëtorëve. Do të jeni të bindur. Toleranca jonë do jetë zero. Dhe në këtë kuadër dua ta theksoj aq më tepër që tashmë për 2-3 muaj vijnë edhe zgjedhjet politike. Dhe ndoshta në këto situata, zakonisht, siç ndodh, ose siç ka ndodhur edhe më parë, bizneset çoroditen pak, sepse dikush thotë që se këta do ikin, se do vinë tjera dhe tash s'po i pyesim shumë e s'po i dëgjojmë shumë. Por shteti është shtet, kushdo që tjetë, ligjet janë ligje, dhe ju do zbatoni ligjet dhe rregullat e shtetit deri në momentin e fundit, derisa ju keni të kryeni aktivitetin tuaj. Prandaj mos u nisni dhe mos u merrni me këtë pjesën. Do t'ju thoja unë. Pastaj ju sigurisht do ta gjykoni vetë, por deri ditën e fundit, deri në momentin e fundit, ju do të jeni nën survejimin e ekipeve që merren me kontrollin e sigurisë në punë, në minera, në nëntokë. Unë qytet marrin masa që mbas ditën mbas orës 4, Fredi mbaj shënim e mbas orës 4, do bëjmë një planifikim nga 1 orë në ato që ju keni, ato që ju duhet keni, duhet jemi korrekt me ju. Pra, Renda Shul, qeveria ka patë arsyeshme të veprojë kështu. Dhe kjo sigurisht që është një gjë e mirë për gjithë ne. Unë po them, jo shumë të afërt, po të afërt, po ndërtojmë ose do ndërtojmë uzinat e ferrokromit, por fatmirësisht çmimi tani për toksinë e punës. Sigurisht do të vijoj. Jo më larg, po para 3-4 ditësh këtu në Bulqiz ka qenë një grup specialistësh të ardhur nga Kina, që janë marrë me puse, pra një kompani shtetërore kineze që merret me thellimin e puseve mbi 1000 metra në Kinë. Ndër specialistët më të mirë kanë ardhur, kanë bërë verifikimet, janë futur në pusë, kanë bërë edhe matjet aktuale të gazit, pavarësisht se pusi nuk punon, por me ajrim mbahet me të drejtën, pra monitorohet 24 orë dhe kanë lënë një afat prej 20 ditorësh që ata do të vinë, do bëjnë një rezume dhe sigurisht do bëjnë edhe një projekt të ajrimit të detajuar për pusin dhe thellësinë e minerës së Bulqizit. Në kuadrin e kontrollit që bën Aksemi, pra kontrollit edhe teknik në minierë, pra duke parë edhe ato që dolën nga diskutimet, pra që nga mënyra e armatimit, eksplozioni,
problemi i maskave, që si që tha ligjeri e përmban që çdo punonjës do të ketë maskat me vete, ndërkohë do të kontrollohet dokumentacioni teknik. Pra duke filluar që nga pasaporta teknike, zbatimi tyre, siguracionet e jetës që janë të domosdoshme, që ne kemi shumë problem në kuptimin e mirë fjalës, pra duhem që çdo subjekt të sigurojë punëtorët me sigurimin e jetës 100%. Pra mos do të ndodhi që të ketë punëtor të pasiguruar me sigurimin. Po, një sekundë.